Qendra e Kulturës Aleksandër Mojsiu në Durrës do të ketë shumë shpejt një pamje të re. Një pjesë e materialit që do të përdoren për rikonstruksionin e qendrës ka mbritur, ndërkohë që ato do të vendosen në ambientet e brendshme të godinës. Mësohet se rikonstruksioni do të kryhet paralel me zhvillimin e aktiviteteve kulturore të programuara për të mbajtur në sallën e madhe të teatrit apo në hollin e qendrës. Deri në muajin maj të vitit të ardhshëm, qendra kulturore do të jetë funksionale. Rikonstruksioni i qendrës kulturore do të realizohet me një fond me vlerë 496 milion euro investimi Bashkisë së Durrësit. Rikonstruksioni i godinës tre kate, që shërben si qendrë kulturore dhe teatr, parashikon restaurimin dhe riorganizimin e të gjithë hapësirave të godinës, e cila prej vitesh shfaqte probleme të ndryshme që lidhe me lagështinë dhe rënjen e suvas. Projekti synon rritjen e kapacitetit të sallës kryesore, duke çuar numrin e vendeve të spektatorëve në 360 nga 250 që është aktualisht. Ndërhyrja në ndërtesë do të krijojë kushte të përshtatshme për akses dhe lëvizjen e personave me aftësi të kufizuar. Projekti i restaurimit të jashtëm i fasadës së ndërtesës synon ruajtjen dhe evidentimin e vlerave të trashëgimisë kulturore, historike dhe urbanistike të Durrësit. E ndërsa të gjithë mirëpresin këtë ndryshim të imazhit të qendrës së kulturës, pyetja e hapur është: kur do të niste rikonstruksioni i pallatit të sportit Ramazan Njala në Durrës?